coni. E unë mendoj që në këtë fushat të zgjedhjeve, ndoshta targeti më i mirë i tërheqjes është mësuesi. Sepse e pare që ka shumë femra, mësuesi sot pjesa më e madhe janë gra, femra, vajza. Dhe dyta, mësuesi prek fort në zemrën e çdo familje, sepse ka të bëjë me gjyshin, me gjyshen, me prindin, me mamin, me babin, me fëmijët, me tezet, me dajet, pra e ka rrethin shumë të gjërë. Kështu që jeni shumë të lutur, ti drejtoheni e ti tërheqim sa më shumë të jetën mundur, këta mësues të cilët kanë frikë të vinë, besoni kanë frikë, janë të pak ata të cilët e kanë trembur, e kanë shtyrë tej frikën. Ju falenderit shumë që jeni këtu. Faleminderit Dav. Edhe Daniela, më duket ka një pyetje me Arsimin, që ti bashkojmë, qofse jeni dakord? Po. I nderuar doktor, të nderuar zotëni, dërguar zonja. Jam Daniela Shyti, antare e Partisë Demokratike Dega Elbasan. Shqetësimi që duhet ndaj me ju është drejtoria arsimore, kthyer në ish drejtoria arsimore. Është shqetësim për çdo qytet, besoj, po për Elbasanin që në gjitha korrat është quar si djepi i arsimit dhe i kulturës, nuk e ka drejtorinë arsimore. Me ardhjen e parti, çuditërisht ne kemi dhe ministrin e arsimit e kemi nga Elbasani. Dhe Elbasani i hiqet një institucion i rëndësishëm siç është drejtoria arsimore. Ja kanë çuar në Korçë. Këta mësues përveç pagës që nuk i është rritur, i duhet çdo dokument, çdo ankesë, çdo gjë t'i drejtohen Korçës dhe Korça nuk është shumë afër. Me ardhjen e Partisë Demokratike në pushtet, do ketë një rishikim të kësaj pjesa? Faleminderit. Faleminderit për diskutimin dhe për çështjet që shtroni. Pa diskutim, arsimi është çështja më serioze për një kom, për një vend. Ju jeni dëshmitar për përpjekjet e mëdha që ka bërë Partia Demokratike, dhe përsëri në pushtet, ajo do të bëj gjithë çka që për reforma dhe mbështetje në arsimin dhe arsimtarit, shkollës, me përparësinë më të madhe. Sot, arsimtari në Shqipëri është më i keq paguari në Europë, në Ballkan dhe në Europë. Nuk ishte 8 vite më parë. 8 vite më parë paguaj më mirë se të gjithë mësuesit tjerë në Ballkan. Kjo ishte e vërteta. Nuk kishte largimin nga arsimi. Jo. Arsimi u bën një profesion i preferuar. Nuk kishte vështërsi për të ndjek degët e mësuesis. Por, me rikthimin e patronazhistëve në arsim, e vendosjen e militantëve, me mbylljen jashtë kritereve të shkollave, vendosën një praktike burokratike për punësimin e mësuesit. Dy janë praktikat më të gjata për të punësuar një profesionist. Në Shtetet Bashkuara, mjeku fiton të drejtën pas 8 vitesh, shkollë, praktik. Po atje këtë bashkë më shtetë e njëriut dhe gabimi të kushton në rafshin njerëzor dhe material jashtë mase. Në Shqipëri për mësuesin, duhen 7 ose 8 vite që një punoj, një
i shkolluar të punësohet në arsim. Shkoll, vit stazhi, vit pritje, me radhë me radhë. Këto të gjitha absolutisht janë diferencim politik, përdorën për diferencim politik. Dhe këto do të marrin fund. Përsëri ne mësuesin do të vendosim në piedestalin që meriton. Ne kemi faktuar këtë. Ne jemi në prag të një zhvillimi shumë të rëndësishëm. Pedagogët e universiteteve janë angazhuar në një protest të drejtë, sepse qeveria tallet me universitetet, me stafin pedagogjik, me studentët. Rrogat e pedagogëve të universiteteve në Kosovë janë 60-100% më të larta se në Shqipëri. Qeveria e Kosovës për të përballuar krizën vendosi të japë shtesë çdo studenti 100 euro. Qeveria shqiptare gënjeshtra, gënjeshtra dhe vetëm gënjeshtra. Atër, çfarë duhet bëjmë ne? Duhet të mbështesim fuqimisht protestën e pedagogëve të universiteteve. Duhet bëjmë gjithçka të mbështesim mësuesit, që të mbështesin sindikatën e tyre në thirrjet për protestë apo grevë, çfarë të mendojnë ata. Duhet bëjmë çmos që të nxisim, që sindikata e mësuesve të mbështes sindikatën e punojësve të universiteteve. Duhet bëjmë gjithçka për të vrarë frikën tek mësuesit. Ndaj dhe duhet biseda, takimi me ta. Duhet të bëjmë të qartë se frika sot do bëhet dyfish nesër në qoftë se ne nuk dalim. Da edhe ne duhet të takojmë, të takojmë, të takojmë sa më shumë. Kyja ka dalë në logjikën e vjetër të fus frikën njerëzve. Unë isha dje në minoritet, pata një takim të shkëlqyrë në Derviçan. Por, jo një, po disa prej tyre më thanë se shumë nga demokratët nuk erdhen dot nga frika e sipërmarrësve. Sepse i pushojnë nga puna. Përndryshe u çon taksidarët këy. Nuk ka rrugë tjetër veçse një betejë të hapur. Për sa u përket drejtorive, ne do rikthejmë organizimin që ka ekzistuar. Ky është një organizim shkatrues. Kjo më doli në Gjirokastër, kjo del në Elbasan, ky ka bërë një kaos i cili do marrë fund me largimin e tij nga pushteti. I marrim edhe të, dakord? Dakord, dakord. Edhe pastaj në fund është Erioni. Dakord.